Për shkak të rritjes së vazhdueshme të numrit të pacientëve të rinj dhe për zgjerimin e kapaciteteve spitalore, Komisioni i Sëmundjeve Ngjitse i rekomandoi Klinikës për Sëmundje të Lëkurës dhe Klinikës së Neurologjisë, të cilat më parë kanë funksionuar si qendra për COVID në ditët në vijim, do të vazhdojnë punën si qendra të COVID-it dhe të hapet një departament shtesë për COVID në Spitalin Tet Shtatori. Ministria e Shëndetësisë informoi se sipas raportimeve ditore nga infektivët dhe qendrat e COVID-it, aktualisht janë shtruar gjithsej 573 persona, prej të cileve 180 në Shkupë dhe 393 në spitalet infektive në vend. Në të njëjtën kohë, Ministria e Shëndetësisë ka udhëzuar klinikat universitare, Institutin për Sëmundje të Mushkërive dhe Tuberkuloz, Institutin për Sëmundje të Mushkërive dhe Tuberkuloz të Fëmijët në Kozle Shkupë dhe Spitalin Special 13 Nëntori, kur është rritur numri i rasteve të reja, të cilët kanë nevojë për shtrimin në spital për të përgatitur organizativisht për të kryer kujdesin shëndetësor për pacientët me COVID-19. Sa i përket personelit mjekësor, janë njoftuar institucionet publike shëndetësore dhe janë të obliguara që të caktojnë personel mjekësor. Gjithashtu, Komisioni i Sëmundjeve Infektive pas situatës epidemiologjike rekomandoi fillimin e gjysmën vjetorit të dytë të vitit shkollor 2021-2022 me prezencë fizike për të gjithë nxënësit e arsimit fillor dhe të mesëm, me respektim të vazhdueshëm të masave parandaluese dhe protokollet.